theksuar. Sali Berisha është i bindur në masivitetin e tubimit të 7 korrikut dhe se vetëm me protesta mund të largohet nga pushteti Edi Rama. Nuk ka regjim monist që nuk urzohet me protesta. Regjimet moniste vetëm me protesta urzohet. Kjo është e vërteta. Në një intervist për Euronews Albania, Berisha thot se Basha dhe Ali Bejaj nuk do të bënin mirë të vinin në protest. Dje kryesia Partisë Demokratike ka marrë, ka vendosë të bëjë thirje të gjithë deputetëve të saj, përveç Ali Bashës, që s'ka është në një peng, i marru penga qeveria. Pra kjo nuk është një ftesë për Zotin Basha? Të gjithë urdo? Për Zotin Basha, ftesë për të qënë pjesë e kësaj proteste? Nuk ja këshiloj. Nuk ja këshiloj. A Zotin Basha, jo. Krahas protestave, kryetari i Partisë Demokratike thot se po punohet për ngritjen e një ekipi që do të jetë alternativa qeverisë e vendit. Po punoj intensivisht për krijimin e një trupe sa më të gjerë qeverisë për Partinë Demokratike, e cila do përfshi specialist, politikan, të shquar, nga Shqipria dhe nga diaspora dhe emigracioni. Të qenurit non grata nuk e pengon Berishën, dhe në mbështetit të bindjes së tij për të rikthyer si kryeministër, ai sjell disa shembuj në botë. Unë di jo një, por disa kryeministra që kanë patur sukseset më të mëdha në qeverisje duke qenë non grata dhe që s'kanë patur asnjë formë izolimi. Një i tillë është kryeministri i ndis Modi, që në list i blacklistuar për gjëra shumë të rënda, dhe ka drekuar, unë po them se do drekoj, po ka drekuar një herë ose dy në shtëpinë e bardhë. I tillë ka qenë Andrea Papandreou, e tjerë me radhë. Sa i takon motiveve për të dalë në protest, kryedemokrati tha se ato janë kryesisht ekonomike, duke filluar që nga rritja e çmimeve, por edhe barra e paketës fiskale mbi bizneset e vogla dhe profesionistët e lirë.